بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baza e gjashtë ose themeli i gjashtë. Thot Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, al-aslu as-sadis, themeli i gjashtë. رد الشبهة التي وضعها الشيطان في ترك القرآن والسنة واتباع الآراء والأهواء المتفرقة المختلفة. مثلا refuzimi ose hudhja poshtë e dyshimit të cilin e ka prunë shejtani për me lënë Kur'anin dhe Sunetin dhe mi pasu mendimet dhe ëndjet e ndryshme dhe kundërshtuese në zveti. E cili është ai dyshim? وهي أن القرآن والسنة لا يعرفهما إلا المجتهد المطلق. Edhe do të thënë ata që thonë se Kur'anin dhe Sunetin nuk mundet me kuptu askush përveç se mujtahidi i përgjithshëm. والمجتهد هو الموصوف بكذا وكذا أوصافا. Edhe thonë, edhe janë nisin do të thënë ata njerëz që thonë kështu, në përshkruajt se kush është mujtahid. Edhe ka thënë se mujtahidi duhet të ketë këto cilësi. لعلها لا توجد تامة في أبي بكر وعمر. Ndoshta gjitha ato cilësi që I përmendin nuk mundën mu gjetë as te Ebu Bekri dhe Omeri. ومن طلب الهدى منهما, për ata njerëz që kërkojnë udhëzimin nga Kurani dhe Suneti thonë se imma zindikun wa imma majnun, do të thonë se ai ose është I dalë fi feje ose është I çmendur. Liezli su'ubati fahmihima, sepse thonë se Kurani dhe Suneti është shumë vështirë mu kuptu. Fa subhanallahi wa bihamdihi, do të thënë I lartësuar është Allahu nga kjo e met, edhe lavdia I qoftë atij. Kam bayyana Allahu subhanahu shar'an wa qadaran wa khalqan wa amran fi radd hadhihi ash-shubhati al-mal'una. Se sa shumë Allahu e ka sqaru, do të thënë me shariate, me kader, me krijim, me urdhër, për ta refuzu këtë dyshim të mallkuar. Min wujuhin shatta balagat ila hadd ad-daruriyat al-'amma. Do të thënë ka sqaru në aspekte dhe nga anë të ndryshme, saqë është bën një çështje që duhet secili njerëz ta dije. Mirpo, thot Allahu, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Mirpo shumica e njerëzve nuk din. Surën A'raf. Kurse në ajet tjetër thot, laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim, në surën Yasin. Laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Dhe më thënë, për ta është realizu fjala, do të thotë dënimit, për shumicën prej tyre, dhe se ata nuk besojnë. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan. Do të thënë ne bam I vum pranga në qafat e tyne, fahia ila al-adhqani fahum muqmahun. Edhe ato I kanë deri te mjekra, edhe nuk mund të lëvizin, do të thotë janë të, si thuhet, do të thënë janë të vendosur ashtu që nuk mund të lëvizin. Wa ja'alna min bayni aydihim saddan. Do të thënë kjo ajo të tregon dënimin që e kanë ata njerëz. Kurse për ndonjë thot, wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan. Do thotë edhe I bëm nga përpara pete ose pengesë, edhe nga prapa pengesë, fa aghshaynahum fahum la yubsirun, edhe u mbyllëm syt dhe ata nuk shohin. Wa sawa'un 'alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Edhe njëjtë është për ta, ti I qorton edhe I përkujton ose nuk I përkujton, ata nuk besojnë. Innama tunziru man ittaba'a adh-dhikra. Do të thënë, për ti mund ta përkujtosh atë që e ndjek udhëzimin, përkujtimin, do të thënë shpalljen. Wa khashiya ar-rahmana bil ghaib, edhe që I frigohet të gjithë mëshirshmit në, do të thënë në vetvete, si më thonë në fshehtësi, fa bashirhu bi maghfiratin wa ajrin karim.
e atë përgëzoje me falje dhe shpërblim të madh, ose me shpërblim fisnik. Pra kjo është baza e fundit e këtij libri, ose themeli të cilën i ka përmend këtu Sheikh Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Në komentim Sheikh Fauzani thot, kjo është baza e fundit dhe kjo është bazë shumë e rëndësishme. Do të thonë flet për ata njerëz që thonë se ne nuk mund ta kuptojmë Kur'anin dhe Sunetin. Edhe nuk mund ta njohim Kur'anin dhe Sunetin. Atë mund ta njohin vetëm dietarët e mëdhej që janë mujtahida. Edhe thot atyre u thuhet në Kur'an ka gjëra të qarta të cilat mundet t'i di secili njeri, edhe i pashkollumi. Edhe mundet t'i di njeriu që është duke mësu diturim, edhe ka gjëna të cilat i din dietar. Do të thonë, ato gjëna që i din secili njeri, edhe ato gjëna që i din njerëzit që e mësojnë fen, do të thonë nxënësit e dijes, ato janë argument i mjaftueshëm për krijesat. Mirë po ka edhe disa ajete ose disa norma të Kuranit edhe të Sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilat i din vetëm dietarët. Po gjithashtu ka edhe disa ajete të cilat i di vetëm Allahu subhanahu wa taala. Do të thonë kuptimin edhe komentimin e tyre e di, nuk e di askush tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Do të thotë se Fauzani e vërtetë është se ka në Kur'an dhe në Sunet disa çështje të cilat munden t'i din vetëm mujtahidat e përgjithshëm. Mirë po, ka shumë gjana të cilat mundet mi ditë edhe njeri më i thjeshtë, mi kuptu. Edhe i kupton ose i komenton njeri që ka fillu me mësu diturin, ose nxënësi dijes, do të thonë, i cili ka fitu një pjesë të vogël diturisë. Siç është për shembull fjala e Allahut, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Do të thonë, adhurojeni Allahun dhe mos i shoqëroni atij në adhurim asgjë. Çka ka këtu pa kuptueshme, që duhet patjetër vetëm dietar të merren me këtë fjalë. Ose ajeti innehu men yushrik billah, do të thonë ai që i bën shirk Allahut, faqad harrama Allahu alayhi al-janna. Allahu ja ka ndaluar atij xhennetin, wa ma'wahu an-nar. Edhe vendi ose vendbanimi i tij është zjarri, xhehenemi. Gjithashtu ajeti ku thot Allahu wala taqrabu az-zina. Do të thonë mos ju afroni zinas. Ajeti hurrimat alaykum al-mayta. Do të thonë juve ju është ndalu coftina. Ose siç thot Allahu wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Edhe Allahu e ka leju shitblerjen, tregtin, dhe e ka ndalu kamatën. Ose ajeti kul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, thuaj besimtarëve ta ulin shikimin edhe ta mbrojnë nderin e tyre. Do të thonë të mbrohen prej zinas. Edhe kështu ajetet shumëta ose hadithe që janë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që nuk ka dyshim se janë të qarta për njerëzit, edhe kuptohet se këtu Sheikh Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah i ka për qëllim çështjet e tauhidit, sepse për ato çështje që kanë bazë e tauhidit, se duhet të adhurohet vetëm Allahu subhanahu wa taala, ata dietar për krahës të tauhidit argumentohen me Kur'an edhe me hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po ata që duan t'i lanë njerëzit në shirk edhe në devijim, i largojnë njerëzit prej diturisë edhe prej Kuranit edhe Sunetit, duke ju thënë se Kuranin dhe Sunetin s'mundet me kuptu askush përveç se një njerëz që i ka këto cilësi që ndoshta edhe Abu Bekri Omeri nuk i kanë ato cilësi. Pra, kjo nuk do me thënë kjo fjalë, nuk do me thënë anulim i dietarëve. Me thënë se Kurani dhe Suneti kuptohet dhe s'kemi nevojë për dietar. Përkundrazi, nevoja për dietar të shumë e madhe, sepse ka shumë norma ose shumica e normave dhe ligjeve në Kur'an dhe në Sunet dojnë komentim më të gjerë, më të thellë, edhe deturi më të madhe për mi komentu.
Mirë pa ata që janë baza, që i nevojitën së cilit njerë, ata janë qarta sepse Allahu ka thënë se ka zbrit Kur'anin në gjuhë arabe të kuptueshme, ose të qartë, që e kupton së cili njerë që lexon. E thot, ata thonë, wal mujtahidu huwa al mawsufu bi kadha wa kadha, do thot mujtahidi i ka këto cilësi, awsafan, do thon përmendin veti dhe cilësi, la'allaha la tujad tammatan fi Abi Bakr wa Umar, do thon ndoshta të gjitha ato cilësi që i përmendin komplet nuk mund të gjenden as te Abu Bakri dhe Omeri, radiyallahu anhuma. Thot Sheikh Fawzani, do thot ata vendosin kushte për mujtahidin e përgjithshëm, çka ndoshta nuk mund të gjenden te njerëzit më të vlefshëm, njerëzit më të mëdhenj këtij umeti siç janë Abu Bekri dhe Omeri radhiyallahu anhuma. E këto kushte, këta njerëz i kanë kushtzu nga vetja e tyre, jo se për ato kushte kanë argument Kur'an dhe Sunet. Kurse Allah subhanahu wa taala ka thënë afala yatadabbaruna al-Qur'an. Do të thënë pse ata nuk mendojnë rreth Kur'anit. Do thotë kjo është thirrje e përgjithshme dhe urdhër i përgjithshëm për të gjithë njerëzit, që me mendu për Kur'anin edhe me mundu me kuptu. Kullun ya'rifu min al-Qur'ani ma yassara Allahu lahu. Do thotë secili njeri kupton prej Kur'anit atë që Allahu ja ka lecu ati. Do thonë edhe njeri i pashkollum, kur themi pashkollum, do të thonë ai që nuk merret me dituri të fesë. Se mundet me qenë doktor në ndonjë shkencë tjetër, mirë po për në fe është, do të thonë, ami, njerëz i pashkollum. Pra edhe ai i pashkollumi ka disa gjëra të cilat mundet mi kuptu. Mirë po ka disa të tjera që ai si kupton dot, edhe i kupton ai që merr dituri, do të thonë e kërkon diturinë. Ka disa që edhe ai nuk i kupton dietari. Ka disa të tjera që edhe dietarët nuk i kuptojnë vetëm dietarët e thellum në dituri, po ka edhe disa që nuk i kuptojnë askush përveç Allahut subhanahu wa taala. Është njëjtë sikur shiun, e krahason Sheikh Fawzani, sikur në ajetin që ka thënë Allahu anzala min as-sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadriha, do të thënë Allahu zbriti nga qielli ujë, edhe ai ujë rodhi në për lugina sipas madhësive të tyre. Do të thënë, secila lugin kur bë shiu, do një lumë merr më shumë ujë, do një më pak, do një lugin rrjedh. Do të thënë varësisht se sa është e gjanë dhe sa ka kapacitet për me pranu ujë, aq ujë shkon në për atë lugin. Edhe thotë, edhe e njëjtë është edhe dituria. Atë Allahu e ka zbrit nga qielli. Edhe secila zemër merr nga dituria aq sa e ka kapacitetin, do të thotë. Se zemra e njerit të pashkollum mundet me marrë shumë pak, kurse ati që kërkon dituri pak më shumë, e dietarit më shumë, e dietarit thellum, rasikh fil ilm, do të thënë që është i thellum diturinë e shariatit, merr edhe më shumë. Mirë po, kjo fjalë që thonë se asgjë prej Kuranit nuk kuptohet, nuk mund të kuptojë askush përveç se dietarëve, do të thënë mujtahida, kjo është fjalë e pavërtetë, e kotë. Edhe ata thonë, siç thot këtu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi, se kush e kërkon udhëzimin prej Kuranit dhe Sunetit, ai është i dalë prej feje, zindik, ose është i çmendur. Ata thonë se mu mundu me kuptu Kuranin është mund i kotë për diçka që s'mund të arrihet. Edhe kushtet të cilat i vendosin, do të thënë, për dietarët, thonë patjetër po kushtet të cilat dietarët i vendosin për atë që jep fetva. Do të thënë, ka gjithashtu kushte për mujtahidin ose për muftin, për atë që jep fetva, të cilat i kanë vendosur dietarët. Mirë, po këto kushte janë për atë që jep përgjigje për fenë e Allahut. Kurse për ta kuptuar fenë e Allahut për vete nuk ka kusht.
Të më thënë se cili që do me mendu rreth Kuranit për me në mënyrë që ta zbatoje Kuranin edhe të udhëzohet sipas tij, ka mundësi të udhëzohet nga Kurani edhe nga Suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe këto kushte që i përmendëm janë për nxjerrjen e dispozitave më komplikume, më të thella. E nuk janë kushte për nxjerrjen e dispozitave themelore ose dukshme, sikur që është tauhidi edhe shirku, edhe sikur që është ajo se çka është sunet e çka është bidat, ata janë, do të thënë, punë më të dukshme. E pastaj Sheikh Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah ka përmend këto ajete që i citum pak më herët, ku thot Allahu walakin akthara an-nasi la ya'lamun, do të thënë shumica e njerëzve nuk dinë. E ka fjalën për ata që nuk mendojnë rreth Kuranit. Do të thënë ata që nuk dojnë me marr udhëzimin prej Kuranit, për ata vlen këto ajete, se shumica e njerëzve nuk dinë. Prandaj thonë kështu, jo se nuk është ky argument për fjalën e tyre. Edhe në ajetet e surës Yasin ku thot Allahu laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, do të thënë u realizu fjala e dënimit për shumicën e tyre, se dhe ata nuk besojnë, do të thënë se nuk e marrin udhëzimin prej Kuranit. Edhe atyre Allahu tregon se ju vendos pranga në qafë, edhe për në ahiret, kurse në dunja thot se ju ka bë pengesa përpara dhe prapa dhe u ka mbyll sytë dhe ata nuk shohin. Dhe thot për ata është njëjtë, a i qërton apo nuk i qërton, ata nuk besojnë. Kurse ka një grup tjetër, për të cilët thot Allahu, innema tundhiru, ti i këshillon, ata me një tebe atë dhikra, dhe më thënë ata që pasojnë Kuranin, se fjala dhikr e përfshin Kuranin edhe Sunetin. Do thot shpalljen e Allahut. Wa khashiya ar-Rahman bil ghaib, edhe që i frikësohet të gjithëmshirshmit në vetvete. E atë thot se beshirhu bi maghfiratin wa ajrin karim, atë përgëzoje me falje dhe me shpërblim të madh ose shpërblim fisnik. Pra këtu Allahu jep shembull për dy grupe, për ata që e pasojnë Kuranin ose dhikrin, edhe ata që nuk e pasojnë dhikrin. Edhe më në fund, Sheikh Muhammed ibn Abdul Wahhab thot, akhiruhu, walhamdulillahi rabbil alamin, thot, ky është fundi i librit, pra, edhe lavdia i qoftë Allahut Zotit të botrave, wa sallallahu ala nabiyina Muhammedin, wa alihi, wa sahbihi, wa sallama tasliman kathiran ila yawmiddin, edhe salavatet dhe selamet e Allahut qofshin për profetin ton Muhammedin, edhe për familjen dhe shokët e tij deri në ditën e gjykimit. Edhe Sheikh Fauzani thot se e ka përfundu librin me atë që e ka fillu, do të thënë me falenderimin dhe lavdin për Allahun dhe salavatet e selamet për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është forma më e mirë e ligjerimit, e shkrimit librave ose fillimit edhe mbarimit të ligjeratës e kështu me radhë. Do të thënë fillohet me atë që e kemi bërë ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala, edhe atë që e kemi bërë një prej borxheve ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo është, më thënë, ajo që lidhet me librin. Këtu në fund të këtij komentit Sheikh Fauzanit, ata që e kanë shkruajt prej derseve, do të thënë Sheikh Fauzanit që i kanë bërë, do të thotë gojarisht. Nuk e ka shkruajt Sheikh Fauzani librin. E më në fund i kanë shkruajt disa nga pyetjet që janë parashtruar në për derse. Edhe mendoj se është e dobishme të lexojmë, edhe pse disa lidhen me derse më të vjetra, më të para, disa të mëdhenshme. Mirë po ka dobi, do të thënë që ti dëgjojmë edhe pyetjet edhe përgjigjet. Këtu pyetja e parë thotë, athabekumullah fadilet e Sheikh, do të thënë Allahu ju shpërbleft në Sheikhin nderuar. Si mendoni për atë që thotë se qëllimi i ulul amrit, do të thënë në ajetin ku përmendet ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum, do të thënë binduni Allahut, binduni të dërguarit të tij dhe
udhëhecëve ose prizve tuaj. Se disa thonë se qëllimi i ajetit me këtë fjalë janë dietarët, jo pushtetarët. Shekh Fozani thotë, kjo është gabim, sepse ajeti i përfshin edhe dietarët edhe pushtetarët. Ky është komentimi i vërtetë. Se ky ajet është edhe për pushtetarët, edhe për dietarët, për të gjithë këta thuhet prijes, do të thonë udhëheqës. Pyetja tjetër thotë, a janë ata që shkojnë te fallxhort, do të thonë a bojnë kufër të madh, edhe a bëhet sjellja me ta sigur me murtadin, do të thonë ata që kanë dalë prej feje. Shekh Fozani thotë, ne e themi atë fjalë që e ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu fima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Do thotë, kush shkon te një fallxhor edhe i beson ato që i thot ai ka bë kufër ose ka mohu atë që i ka zbrit pejgamberi, që i ka zbrit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pyetja tjetër thot se ka një shprehje që mësohet në për shkolla, që thuhet se materia nuk zhduket asnjëherë, edhe nuk krijohet prej asgjëje, po, do të thonë, materia është e përhershme, thonë me tjetër fjalë. Kur thot, çka është do të thotë gjykimi për këtë fjalë, kur e dim se Allahu është bedi'us samawati wal ard, do të thonë krijuesi i qiellit dhe i tokës, por fjala bedi' do të thotë shpikësi i qiellit dhe i tokës pas ekzistuar, do të thonë i ka kriju prej asgjëje. E thotë Shekh Fozani, kjo është fjala e njerëzve që i besojnë natyrës. E dini, do të thonë ata që kanë natyra e ka bërë kështu ashtu. Ata të cilët për çdo gjë e përmendin natyrën edhe nuk pranojnë krijuesin. Kurse e vërteta është se çdo gjë që gjendet, do të thonë është kriju prej asgjëje, prej mos ekzistencës. Edhe gjithashtu më vonë do të zhduket ajo, siç ka thënë Allahu subhanahu wa taala, përveç Allahut të lartësuar, se Allahu nuk ka as fillim as mbarim. Do të thënë Allahu nuk ka ndonjëherë kur nuk ka ekzistuar, edhe ka filluar me ekzistuar, pra s'ka fillim, edhe nuk ka asnjëherë mbarim. Siç ka thënë Allahu në ajet, kullu men alejha fan, do të thonë çdo gjë që ekziston do të zhduket, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, edhe do të mbetet fytyra e Zotit tënd të madhërisht të fisnikut. Pyetja tjetër thotë Shekhi i nderuar, disa prej vëllezërve i atribuohen xhamatit tabligh, edhe na thresin shumë, do të thonë që dalim me ta për thirrje, për dawë. Edhe thonë, edhe marrin për argument se ata janë hak, sepse shumë njerëz janë udhëzuar përmes tyre, prej kafirave, edhe prej të tjerëve në shumë vende të botës. Ata si ti përgjigjemi atyre. Shekh Fozani thotë i përgjigjemi duke i thënë kush është udhëzuar prej njerëzve përmes tyre, do të thonë kush është udhëzuar në tauhid. A ka ndonjë kafir ose ndonjë bidatxhi ose ndonjë adhurues të varreve që është udhëzuar për shkak të xhamatit të tabligh, është udhëzuar në tauhid dhe e ka lënë shirkun, ose që është udhëzuar, do të thonë, edhe e ka njohur tauhidin apo nuk ka. Ata veç i shtin njerëzit të pendohen prej mëkateve, mirë po, për shirkun nuk flasin asnjëherë, edhe nuk i paralajmërojnë njerëzit, nuk ja u tregojnë shirkun. Për këtë shkak, do të thonë në vendet ku janë ata me sumit, xhamat të tabligh, gjen shumë njerëz që i adhurojnë teqet, tyrbet edhe varret. Edhe ata nuk flasin asnjë fjalë, do të thonë për këto. E kjo çka do të thotë? Çfarë daveti është ky? Pastaj thotë ata i shtin njerëzit bëjnë teube prej mëkateve, por i fusin në bidate. Do të thotë se dalin për një gjë të keqe në një gjë edhe më të keqe. Edhe ky është menhexhi i njohur.
Edhe pyetja e fundit është çfarë është dispozita, domethënë për salatut tasbih, në tasbih namazin, si i thënë. Edhe thotë se ai nuk është vërtetu prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë men amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd, domethënë kush e bën një vepër për të cilën nuk ka urdhër tonin, ajo vepër është e refuzuar. Dhe thotë masi kjo nuk është vërtetu prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë nuk lejohet të veprohet. Thotë gjithashtu në formën e atij namazi ka çështje që janë kundërshtim me shariatin. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar lexim të Kuranit në ruku edhe në sejdë. Kurse ata, domethënë në këtë namaz thonë se ka disa sure të caktuara se në ruku edhe në sejdë që i lexojnë. Edhe gjithashtu forma e atij namazi është në kundërshtim me formën e namazeve të njohura, që do të thotë se ajo nuk ka bazë në fe. Po taj që do hajr, do me bëj ibadet, domethënë ka mundësi të bëjë namazet që janë të ligjshme. Domethënë fale namazin e duhas, fale namazin e natës, vitrin, sunetet e namazeve që janë para edhe pas farzeve. Domethënë ka shumë nafile tjera, s'ka nevojë me shku deri te ky bidat. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.